Prej 3 ditësh rreth 60 familje të 3 pallateve në lagjen Liri në qytetin e Fierit vuajnë mungesën e ujit të pijshëm. Vet banorët kanë deklaruar se në këtë periudhë vere, kur temperaturat janë të larta dhe është kohë pandemie, higjiena është maksimale. E pikërisht tani atyre u mungon uji. Kemi vajtur te ujësielsi, po shikojmë tani, ata thotë pris, të gjithë njëjtin problem kemi. Kemi folur me drejtorin, kemi folur me gjithë, na erdhën njerëzit që shikojnë sahatet. Se për të marrë lekët janë të parët. Për të bërë punën janë të fundit. Do vim tani, do vim pasaj, nuk ka ardhur asnjëri. Jemi 21 familje me gjithë këto gjëra të parë. As do të di fare njëri. Problemi donë me ujë për të larë duart. Unë me një kem 200 lekë çfarë do bëj? Unë kej nuk ka ku të vim. Dhe këtë kohë domethënë që është virusi nëpër kem, që do të dha 28 duart në ditë, vjen puna nesër kemi ujë. As për në banjë, për të hedhur banjë, jo më për duart jo. Presim sa më shpejt vi ujë, se ndryshe nuk dele dot. Vet banorët kanë deklaruar se janë ankuar pra ndërmarrjes ujësielës kanalizimeve në Fier dhe ende nuk kanë gjetur zgjidhje.